Mirëserdhë të dashur miq, mirëserdhë të jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel, tashmë në episodin 135 të programit ton Artkant, ku takohemi prej kaq e kaq të shtunash së bashku, si gjithmonë në këndin ton të artit, në ankandin, apo në artin ton, në cepin ton të artit, këtu në ekranin e Top Channel. Në fakt, sot do t'jetë një program i mbushur me tëftuar, me shumë veprat të zedura, me shumë kujdes për ju, pa tjetër me debater e zhvillimeve kryesore të javës sa i përket pikërish kulturës, artit, kemi një emër përfaqësuese të Shqipërisë për Bienalen e Artit që do të mbahet në Venecia duke filluar shumë shpejt pra nga marsi këtij viti edhe deri në nëntor. Njëkohësisht do të kemi patjetër edhe diskutime rreth asaj çka ne kemi përzgjedhur për ju, kemi një vepër nga Ibrahim Kodra, do të kemi një vepër nga Nikolet Vasia, do të kemi një artiste të re shumë interesante, një vajzë kinge, por edhe shumë e talentuar, dhe patjetër do ta mbyllim me diskutimet me një nga ekspozitat më të rëndësishme që është hapur kohët e fundit në Tiranë. Por sigurisht biseda e parë është i ftuar i special si gjithmonë në ekranin në këndin ton Artkante dhe në këtë bisedë që ne zhvillojmë në ekranin Top Channel, është zoti Rafet Rudi, kompozitor, dirigent që na vjen prej Kosovës. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Kënaqësi që të kam, si e kam Kosovën. Mirë, kryesisht mirë. Më vjen mirë, sepse në fakt ju keni qënë në një koncert shumë interesant, mbrëmje djeshme në teatrin ton të operas dhe baletit, së bashku me korin e filharmonisë Kosovës dhe keni ardhën të bashkëpunim pa tjetër shumë interesant. Po figura juaj është lidhur me Shqipërinë që hershëm, apo jo? Që para viteve 90, kur ne në fakt ishim një vend izoluar komunist, si ishin ato vizita, si ishin ato bashkëpunime me ne? Po së pari ju them se kjo koncerti i mbrëmshëm është në kuadër të bashkëpunimit që ekziston mes Filharmonisë Kosovës dhe Teatrit Operës dhe Baletit. Do më thonë, në vitet e fundit ka një intensifikim në këtë drejtim që më vjen mirë. Kurse unë bram e kom njerë një knasi të veçantë përshkak se Tirana me vite, ju si thatë edhe për para e njofë, është të pësu ndryshim shumë të madhë me këtë frekuencë të artistëve me renome evropian që kalojnë për podiumet e salave koncertale këtu, do më thonë për ne nga jashtë që vim, kemi një obligim shumë të madhë, është një konkurencë. Që ti përgjigjen i publikut dhe shies hall të publikut. Do më thonë, në anën tjetër, publiku Tiranës, me që e përcjelli minimum dikun 20 vite, është një publik që së pari falenderus, jashtë zakonisht, një publik ngritur dhe po thejmë falë të një intensifikimi të jetës kulturore në muzikore në veçanti, ka fillu, do më thonë, të ketë kërkesa, andaj edhe, do më thonë, për ne ishte një... Në formën më të mirë. Po, ishte ambicje madhe. Të thejmë këte, se për para ka pas format të ndryshme të bashkëpunimit edhe para demokracis këtu, por ato kanë qenë ma te për individuale, si të qoftë kanë qenë kontaktet personale dhe përshkak të gjendjes këtu në, do më thonë, Shqipëri, si që dini, një mbyllje këshu... Përshkak të izolimit komunist, po, natyrisht, që edhe shumë interaktivitet me s'dy shteteve, po, pavarësisht se një kombi nuk kemi patur. Po, ma të kam të gjuar rase nga më ekstremet, që nuk e po, njithnin edhe nuk kemi realitetin tonë. Nuk kemi qenë edhe shtetë në atë kohë, këshu që një kemi pas të lashe tjera, e, vërtet, ju të lashe... Kombi indarë, pra, si do qoftë, si do qoftë, unë i takoj një gjeneratë që komunikoj jashtëzakonisht shumë me artistët nga Tirana,
që nga emrat doajenët, emrat e mdhej të muzikës shqiptare, Qesk, Zadeja, Tish, Daia, Tonina Harapi, dhe sidomos mi ke kom pas Fehimi Ibrahimin, unë e kom përcjell në kontinuitet jetën muzikore në Shqipëri, dhe po them mundësit atërë, do se kanë qenë të kufizume, unë për veti edhe ndoshta nga Koreshja, kom pas një informacion në kontinuitet se qka zhvillohet këtu. Okej, mirë, e thatë që vizitat tuaja ishin edhe personale edhe profesionale në kuadër të bashkëpunimit që keni patur. Të flasim pak për themelin e shkollimit tuaj, të krijimit tuaj profesional, midis Beogradit dhe Parisit. Si ka ndikuar kjo në vazhdimsinë e karrierës suaj? Po, shiqoni, është një karakteristikë Beogradi, kur unë kom studiu, ka qenë një qendër jashtëzakonisht e madhe dhe një qendër që ka dalu prej vendeve tjera të blokut socialist. Madje mund të them, është interesant, ne nuk kemi pas atër ndjenjë se jemi duke jetuar në një vend socialist. Ashtu? Ashtu, ajo ka qenë... Po, ishte një vend më i hapur. Në fushën e artit ka pas një hapje maksimale. Shumë mirë. Do të thënë, absolutisht, e pa krahasueshme me vendet e blokut të milit, mos të them për Shqipëri. Dhe unë kam pas fatë, viteve, do më thonë, në vitin 80, që ndroj edhe si bursist i qeverisë franqeze në Paris, dhe naturisht kom pas një horizont, një hapje vetvetiu, apo me ato mundësi, por ajo kryesore që nisa për Beogradin, në atë kohë kanë frekuentu në Beograd emrat botëror, që sot në Beograd nuk... Nuk shkelin më, interesante. Ose është shumë ma e kufizume, apo? Po, pse ndodhë kjo, maestro? Po, janë shumë rrethana. Spari, artistët, orkestrat, emrat e mdhej të blokut, apo të perindimit, kanë pas dëshirë të departojnë në blokun e lindjes. I vetëmi vend që atë e ka mundësu ka qenë Beogradi, Jugoslavia, në vërtet, se Beogradin e mendoj edhe kur njëjtë edhe për Zagrebin, e sidomos për Ljubljanën, në këtë drejtim, do më thonë, ka qenë një hapje e madhe, dhe në atë kohë kemi pas kontakte edhe këta emrat që i përmendat të Shqipëris kanë qenë prezent atje. Ermir Krantja ka dirigju me orkesër, Rozmari Jorganji ka dirigju me korin e radio-televizionit të Prishtinës, të cilin unë e kom u veç. Këtu, ndalojmë pak këtu, maestro, të kori radio-televizionit të Prishtinës, që ju e keni drejtuar për një kohë kaq të gjatë, që prej viteve 80, po deri 87, i krisht ashtu. 80 në luftën e pas, do me të ndirin më ndërprerjen pas luftën. Ndërprerjen, se lufta ma vonë ka fillu. Ndërprerjen, le themi pas luftën. Kontributi juaj aty, si të thuash edhe pak për tërheqen si të artistëve tam, pra të artistëve që vinin nga Shqipëria. Shqiqoni, spari du t'ju them se ne kemi pas të lashen në një aspekt që ju mund të paraftyroni në qashtje komtare, këshu me radhë, por qështje të artit një kemi qenë, më thëmë, privilegjum, apo? Po, sa mirë kjo? Nga viteve të djeta, këshu me radhë, kori i radio-televizionit të Prishtinës ka koncertu në të gjitha festivalet me renome të Jugoslavisë. Atër një kemi pas kritikat të shkëlqyshme, ta zanë koncerte në festivalet ndërkomtare, në lojrat verore të Dubrovnikut, festivalin e Opatis, këto e në zë, festivali Orit, Beogradi, Zagrebit, e këshu me radhë. Do më thonë, një kemi shfrytzu pjesërisht atësa kemi pas fuqit të inkuadromi në atë kontekst të gjërë kulturor, ato mundësi që i ka dhënë ai mes. Dhe, ta zamë, në këtë drejtim,
nuk them se kemi mundur të ndikojmë artistët, kolegët tanë nga Tirana, por e di shumë mirë që kolegët tanë, do më thonë që nga Fejin, Aleksandar... Po dhe ne kemi pejadën tonë, pa tjetër, emrat rëndësishëm e pesh. Peqi, Thomaga, që e këshume radhë, nash kanë shiqu me një simpati që ata s'kan pas guzim atër shumë të ashprejnë. Base për të lirin që ju kishit, base për të lirin që ju kishit. Po, po, pikrish për atë e po themë. Por në anën tjetër, këtu është ngrit një plejad e artistëve, instrumentistëve, si të mos kulminant, sa ata ngritën në literaturën standardet, do më thonë, muzikore. Dhe në këtë drejtim ka pas një ngritje shumë të madhe. Lecimi, ato dy themelet dhe kolonat e anës tuaj profesionale, kompozimi dhe dirigjimi, si kanë bashkëpunuar me njëra tjetërën, duke marrë të parasysh edhe marrëdhëniet që mund të keni krijuar me artistët, komunikimin me ta, bashkëpunimin me ta? Shiqoni, do më thonë, tash kjo çështje është pak më tepër personale, apo në këtë vazhdim e domethënë aktiviteteve të mia apo jetës time personale si krijues, gjithmonë nuk e kanë pas peshën e njëjtë, në kuptimin që ka pas periudha kur unë më tepër jam kështu kompozitori dhe një kohë të gjatë këtu artistët, kolegët që unë i përmenda më njohin si kompozitor, jo si dirigent. Në fakt, në CV-n tuaj është pa tjetër edhe kompozitor. Po, do më thonë, po e them, kurse çështja e dirigimit është specifik për shkak se ti varësh prej rrethanave. Do më thonë, duhet ta kesh ansamblin, ai ansambl, ta zam unë 87-shën e kum ndërprej punën me dirigjim për disa rrethana dhe politike që s'po i zbërthej tash. Të tipit? Po, nuk është këndu kjo kangë e këshu me radhë, po mos të ndali me aty. Dhe një periudh, madje deri 20 vjeçare, unë ju kam kushtu kompozimit dhe natyrisht punës time si pedagog në Akademinë e Arteve. Prej një kohë shumë gjatë. Po. Prej saj sa vitesh. E fundit, cila është gjëja më e rëndësishme në dirigjim? Për shembull, marr shkas këtu nga një film i famshëm, Tar, që thotë gjëja më e rëndësishme është timing, pra organizimi kohës. Për ju, kush është gjëja më e rëndësishme kur dini në skenë dhe keni gjithë orkestrën? Është një moment i magjishëm. Shumë po vjen mirë, kjo është. Do më thënë, për një dirigjent është shumë e rëndësishme ndjeshmëria dhe koshienca për organizimin e provës, organizimin e, do më thonë, social të ansamblit dhe organizimi i vetë vetës kundrual ansamblit. Që për një kompozitor është diçka tjetër. Kompozitorit i mjafton lapsi, letra dhe goma, kurse dirigentit i një vëjitet një ansambl i tërë që ajtë të shprehet... Edhe të arri perfekcionin. Po, po, ajo do më thonë është një zeje e vështirë se kërkon komunikimin e drejt me ansambl, sidomos kur është ansambli të zamë 50 vetash, ti dush të mendosh në gjdo detalë që për shembull si kompozitor nuk e ke atë. Nuk e ke këtë shqetësim. Mund të vendosësh në dhomën tënde dhe mendoj krijon ashtu qysh intimisht e ndin, kurse këtu duhet përshtatjet vazhdueshme ansamblit, është delikate, jashtëzakonisht delikate. Unë maestro Rudi të falenderoj shumë, është hera e parë që të kisha në program, edhe uroj të të kemë më shpesh dhe pa tjetër të të mirë presim në skenën e teatrit tonë. Juve, bashkë me grupin të uajtë mrekulueshëm. Ju falemderit. Falemderit dhe ma përshëndet shumë Kosovën edhe Prishtinën. Gjithësësi, ju falenderoj edhe juve. Faleminderit. Mirë të dashëm ishtë do të ndalëmi të një nga ngjarjet më të rëndësishme që ka ndodhur në botën e artit. Fatkesish ju një ndër ato ngjarje për të shënjuar. Ne i kemi komentuar shpesh në program vandalizimin e veprave të artit dhe kemi quajtur si
humbjet arsyes njerëzore. Së fundmi, të dielën e shkuar ka ndodhur me Mona Lizën në Muzeun e Famshëm të Luvrit. E shohim së bashku këtë insert për të kuptuar se pse këta aktivist gjithmonë e më tepër po i drejtohen artit për çështjet e tyre të tjera të ndjeshme të mjedisit. Po është kjo mënyra e duhur? Le ta kuptojmë bashkë. Piktura më e famshme në botë u bë objekt të vandalizimit të dielën e shkuar kur aktivistët nga një grup mjedisor spërkatën Mona Lizën e Leonardo da Vinci me supë me kunguj. Protesta në Muzeun e Famshëm të Parisit, Luvrin, ishte një përpjekje për të tërhequr vëmendjen ndaj pasigurisë ushqimore në Francë, tha organizata. Piktura, e cila është mbështjellë në një flet xhami antiplumb, nuk është dëmtuar nga incidenti. Sipas një deklarate të lëshuar nga Luvri, dy aktiviste nga lëvizja mjedisore spërkatën me supë me kungull mbi xhamin e blinduar që mbron Mona Lizën, në 24 janar rreth orës 10. Stafi i sigurisë së Luvrit ndërhyu menjëherë dhe muzeu do të bëjë një ankesë për këtë. Në videon e kamerave të sigurisë mund të shihen dy gra që hedhin supën mbi pikturën e mbrojtur mirë të shekullit të 16, ndërsa turma në zonën e ekspozitës gulqohet. Dyshja bie në një barierë dhe qëndrojnë pranë pikturës, ndërsa shpërfaqin bluzën me emrin organizatës të shkruar në të. Çfarë është më e rëndësishme? Arti apo drejta për të pasur një sistem ushqimor të shëndetshëm dhe të qëndrueshëm? Sistemi ynë bujqësor është i smur. Fermerët tanë po vdesin në punë, citon BBC të kenë thënë vajzat. Në Francë, një në tre persona na shkalojnë vaktet. Në të njëjtën kohë, 20% e ushqimit të prodhuar hidhet, tha grupi në një postim të mëvonshëm në Twitter. Grupi po kërkon që ushqimi të shtohet në rrjetin e sigurimeve shoqërore dhe çdo banori t'i jepet një kartë me 150 euro në muaj për të blerë produkte të paramiratuara të zgjedhura në mënyrë demokratike, raporton Time. Ky propozim për të ndryshuar mbështetjen e shoqërisë franceze vjen pasi fermerët në zonat bujqësore të vendit bllokojnë rrugët si një protestë kundër rregulloreve qeveritare dhe rritjes së çmimeve të karburantit. Ndërsa gratë u larguan nga sistemi i sigurisë së Luvrit, punonjësit u përpoqën të fshinin rrëmujën, vënë dukje USA Today, ndërsa punëtorët e tjerë nxituan për të evakuar dhomën. Ajo u rihap për vizitorët më vonë atë ditë. Ky nuk është sulmi i parë ndaj Mona Lizës, një pikturë që u shkatrua në mënyrë të famshme, megjithëse në mënyrë imagjinare, në filmin e Rian Johnson. Një ish punonjës i Luvrit vodhi pikturën në vitin 1911 dhe e mbajti të fshehur për rreth 2 vjet. Në vitin 1956 ajo u përball me një val deformimesh dhe acid të hedhur në të, raporton The Week. Pikërisht atëherë, asaj u vendos mbulesa e xhamit që mbrojti atë nga incidentet e ardhshme, duke përfshirë edhe sulme të tjera në vitin 2009 dhe në 2022. Lidhur me sulmin e fundit, Ministria Franceze e Kulturës tha: "Mona Liza, si trashëgimia jon, u përket brezave të ardhshëm. Asnjë shkak nuk mund të justifikojë që ajo të jetë në shenjestër." Mona Liza, një vepër e gjeniut Leonardo da Vinci, i përket brezave të ardhshëm të gjithë botës dhe patjetër që është një pasuri ndërkombëtare. Dhe ne sigurisht shpesh i kemi komentuar edhe më herë shumë atje që në fillesat e programit me Gens përmetin të tilla ngjarje dhe kemi qenë radikal. Ardiani Sufi, mirëserdhe në program. Çfarë mendon për vandalizimin e veprave të artit edhe të një të kryeveprës, pra veprës më të rëndësishme? Po, është një reagim aktivist qytetar për të tërhequr vëmendjen ndaj çështjeve të caktuara, në këtë rast fermerët, domethënë francezët, të cilët po shpërndahen si fenomen në gjithë botën, përsa i përket elementëve që ndodhin sot social-ekonomik, por në anën tjetër është gjithmonë kjo etika në një farë mënyre. Unë fakt shtyhem më shumë tek aktivizmi, tek mënyra si sepse po pse duhet zgjedhur një vepër arti? Po humb fjala dhe duke humbur fjala nga që sistemet janë bërë shumë fuqishme, atëherë gjen këto forma domethënë radikale që në pamje të parë në fakt të japin një lloj shqetësimi domethënë për etikën ku është vepra e artit, muzeu, institucioni dhe individi,
por që në fund të fundit mendoj që hapin diskutime dhe debate të mëdha, sidomos në kohën e debate, informacionit. Debate po, por mund qenë mënyra të tjera për të reaguar, pse duhet të shkojnë ke Mona Lisa apo jo? Të paktën është e siguruar me antiplumb. Po, është shumë e çuditshme si arti paraprin në shumë fenomeneve, për shembull kur ka dalë fillimisht ajo konserva e supës e Andy Warhol, ishte gati një lloj, domethënë, skupi, momenti radikal. Ç'është kjo? Dhe sot në fakt supa po përdoret si armë, domethënë, sociale dhe shoqërore. Falenderoj me Silvana Babaramon për këtë montazh të mrekullueshëm të këtij inserti dhe më njëherë zbulojmë veprën për të cilën ne do të flasim, do t'i kushtojmë pjesën e parë dhe më të rëndësishme të programit. Bëhet fjalë për Ibrahim Kodrën, muzikanti suanatore. Është kjo vepër e cila është e nënshkruar së bashku me titullin Edhe nga pas te Lajos. Është një vepër vaj në pëlhur, për masat i keni në ekranin tuaj, 86-10 cm me çmimin fillestar 6000 euro. Në fakt, Ibrahim Kodrën, ne kemi edhe disa materiale mbulim që tregojnë në fakt publikimin e kësaj vepre. Është një vepër e publikuar, që do të thotë është një vepër sigurisht përveç anës së certifikuar edhe gjithë elementëve të tjerë të një ankandi serioz, është njëkohësisht edhe një vepër e publikuar në media. Ndërkohë Ibrahim Kodrën ne jo shumë larg folëm në program për këtë personalitet të artit shqiptar dhe jo vetëm. Kto që është i kërkuar shumë nga audienca. Patjetër. Prandaj e risollëm. Po. Por edhe me një vepër të pak më ndryshe se para, si gjithmonë në kuadrin e Penelatës edhe stilit të Ibrahim Kodrës. Adi, ja ky kolor, e quajtë artist në zetar herë në parë. Po, dhe kemi cituar gjithashtu poetin e madh Paul Eluard, i cili përsëri kemi një nga citimet e tij ku Kodra i duket si thua fillesa e qytetërimit të ri, pra. Mendoj që është një post-kubist, apo i fundit të post-kubistëve, ashtu siç e nënvizojnë edhe shumë studios, apo intelektual që kanë bashketuar me të. Dhe Kodra në këtë pikturë të fundit të periudhës së jetës së tij, sepse është shumë e rëndësishme që edhe publiku të kuptojë, domethënë, nuancat e jetës artistike, po dhe nuancat e jetës jetësore, sintetizon absolutisht atë kubizëm i cili në fakt është shumë i veçantë përsa i përket gjithë kubizëve të periudhës së Rrymës së Parë dhe në vazhdimsi, sepse ka një situatë gjeometrike shumë interesante e tona, e cila gjithmonë ka rrënjët tona kombëtare. Po të vëshre edhe në këtë rast të ndjenë ato kostumet tona, pavarësisht që janë të abstraguara në përmjet formave gjeometrike, ngjyrat e ndezura dhe të forta që pa dyshim na çojnë përsëri. Pra, ka një nënshtrezim të jashtëzakonshëm, domethënë, të kulturës tonë, që vjen në përmjet situatave të abstraguara, por mbi të gjitha edhe në përmjet elementve, domethënë, si që është muzikaliteti. Në këtë rast a i për shumull është marrë shumë me elementin e muzikës i cili prapë vjen në forma metaforike. Kjo i nxjerr disa lloj muzikant. Kjo duhet jetë me çfarë është ky muzikanti? Tu përsëri jemi tek një nudo. Jo, e kuptoj, po çfarë është instrumenti që mban në dorë? Është një mandolin. Mandolin. Pra në kësaj është muzikant me mandolin, muzikanti me fyell, muzikanti me kitarë. Gjithmonë ka element vegla muzikore arkaike. Në një farë mënyre këto janë gjëra që shquajnë shumë, si thua, edhe atë qëndrimin e tij artistik dhe mesazhin e tij artistik. Shumë i bukur ky detaj që po shohim. Gjithashtu, një element i cili është shumë interesant është forma si ai ndërton portretin, forma si ai duket nëpërmjet një situate, siç e tham, një lloj estetike arkaike të vizatimit që të çon, domethënë të fut thellë në kohë, por edhe të një lloj modernizmi të jashtëzakonshëm. Për çfarë arsye? Për një arsye sepse jo vetëm që ka eksploruar mirë periudhën e kubizmit, por sot ne e tham që edhe ky artist i paraprin fenomeneve duket pak si forma robotike. Pra, ky element i robotik që e ka në si nuancë, domethënë dhe si filtra autori, na sjell tek bashkësia jon. Arti është pararoj dhe padyshim që Kodra për kohën e tij ka qenë një pararoj. Avangard si artist. Nuk e di nëse kemi dhe tablon nga mbrapa, Alfredo, që t'ja tregojmë publikut në përmjet fotografisë. Ja, ku jemi. Perfekt.
pa tjetër që ka të bëjë shumë elementi, si që në pjesën e parë të pikturës që është elementi i firmës dhe i gjithë shenjës, do më thënë, të autorsisë, po dhe pjesë e pasë me shumë e rëndësishme, ashtu si në ankandet e botës, e një që edhe artë kandit vazhdojnë të heci në tjetër. Pa tjetër. Nuk e di nëse i nëzorëm dhe elementet kur vepra ishte e publikuar në disa nga gazetat e kohës, nëse kemi, nëse do publikohen shumë shpejt në faqen tonë të Instagramit topchannel.artkand, aty ku do të publikohen të gjitha veprat që ne kemi përzjedhur për këtë episodin 135. Po, ja, këtu jemi. Në fakt, kjo është një vepër që ne kemi nxjerrë dhe kemi shitur në programin tonë. Edhe kjo një variant e muzikantit. Në tërsi janë shitur veprat e kohës. Me vlerën 7000 euro, mbaj mund shumë shumë. Kjo është një nga punët më të rëndësishme, Luftëtarët e paqes. Ka metafora, domethënë për shembull, ka metafora shumë të mëdha edhe tek titujt, Qyteti Ideal. Për shembull, është një titull Shqipëria fantastike. Domethënë këto janë titujt të cilët e shënjojnë shumë mirë artistin në marrëdhënie gjithmonë edhe me Shqipërinë, se ka jetuar në Europë, po gjithmonë Shqipëria ka qenë në zemrën e tij. Ja, këtë po kërkoja. Faleminderit shumë. Këtë po kërkoja dhe shohim sepse duhet të jenë disa në fakt fotografi që e parashtrojnë edhe më mirë këtë pjesë, pra janë disa në shkrimë të kodrës. Detaj shumë i rëndësishëm. Po, ja, kodra vetë, duke pikturuar disa nga të lajot e veta, dhe pa tjetër me këtë shprehin e vetë, shumë mirë. Më vjen mirë se këto ishin materiale ekskluzive dhe doja t'i kishim për publikun. Ndërhojmë tablo me njëherë. Do t'kalojmë të një tjetër artist të dashur mish, një artist shumë i dashur, gjithmonë në programin tonë, Nikolet Vasia, dhe një vepre, një drame në tablo, le ta quajmë kështu, sepse artisti ka kushtuar një vepër vitit të mbrapsht, 1997, e ka titulluar të vepër vitin 1997, frymëzuar nga të gjitha ato ngjarje që ndodhen, që ne na duken tani si një kujtim i largët, po atëherë besoj shumë familje shqiptare i vuajtën atë luftë civile edhe ato ngjarje të trishta për familjet tona. Ja ku jemi, Nikolet Vasia, 1997, kjo është tabloja e artistit Nikolet Vasia, një artistit dursi dhe gjithë Shqipëris, i njohur për shumë zhanre të ndryshme të artit të vetë, një galeri në qytetin e Durrësit mban emrin e tij, dhe pa tjetër është një artist që ne e kemi sjell disa herë, i shquar, sidomos edhe për motivet kombëtare, edhe për flamurin, gjërat historike e tjera si këto. Adi, komentyt. Po, aktualisht, për informacion edhe për publikun e gjërë, në galeri Nikolet Vasia në Durrës është një ekspozit e koleksionit të galerisë, sidomos me periudën e realizmit socialist, që është një vlerë historike për tu parë. Pra, ne kuptojmë që kjo galeri ka një peshë, do më thëmë për qytetin, dhe emri Nikolet Vasis si simbolik, fletë qarë, do më thëmë për vlerën që ka pasur ky artist. Së dyti duhet të them që përveç pikturës, a i është marrë me mozaikun, e me shumë zhanre të tjera. Një nga mozaikët më të rëndësishëm është a i varezave të dëshmorve, që është shumë publik për gjithë artistët së bashku me Gavrilë Priftulin. Dhe unë kam pasur gjithashtu fatin që kam takuar shpesh herë tek galeria e qytetit, dhe pasioni do më thënë që ka pasur ky artist për artin, pa tjetër ka qenë shumë i veçantë. Dhe mua më duhet të shtoj dhe një fakt që vajza e Nikolet Vasis, Irida Vasia, është kolege e jona, kështu që e përshëndesim, dhe kemi dhe një lidhje tjetër, e kemi të familjes. Dhe doja të thoja që pikturat e ti, si pas edhe një studiusi amerikan, të godasin me imaginatë, pra të impaktojnë me imaginatë. Është shumë ekspresiv, ka një pikturë që lidhet shumë me elementin ose rrymat që lidhet me ekspresionizmin, me fovizmin, po sidomos ekspresionizmi është shumë i qëndrueshëm tek vepra e tij. Më bën një paralele të mirë shpesh herën të sjell paralele të historisë së artit apo të autorëve jetona me Guernikën e Picassos. Pra, gjithaj momenti i dhimbjes, që është sidomos është një detaj aty i nënës me fëmin, është një detaj që flet jashtëzakonisht shumë për dhimbjen, ashtu dhe këtu krijohet një paralele e jashtëzakonshme ndërmjet kësaj nëne, domethënë që
që ka këtë raportin e një lloj dhimbje, e një lloj duket pak si shenjtore aty, absolutisht, absolutisht. Kokën dhe qafën dhe, zjatur. Gjithashtu Nicoletti ka pasur një lloj veçantie sepse stilistika e tij, po të vëmë re edhe tek nëna, që ma kujtove tani, shkon tek ikonografia, si frym, si form, por është gjithmonë e moderuar, pra, dhe ky elementi i një lloj vorbule, un themi ngjarje e gjithë kolori kuq. Kolori po dhe i personazhi në të djathtë i cili është i gjunjëzuar pra me ato arnuar. I arnuar flet shumë pra për një ngjarje shumë shqetësuese. Padyshim që 97-a për ne ka qenë një vit i errët dhe një fenomen mbi gjitha errët dhe kjo pikturë me nota nuk është me nota pesimiste, por e sjell atë peshën e kohës në një formë domethënë të veçantë dhe unike. Ti impakton. Falenderoj Adi. Do ishin dy veprat e para për të pjesë parë programit. Shkojmë publicitet, do të jemi pas pak së bashku në pjesën e dytë me të tjerë të ftuar, patjetër me tjetër vepër. Jemi në studio, jemi rikthyer drejt për së drejti dhe me njëherë atmosfera këtu në studion tonë ka ndryshuar dhe dal nga dal të kju të dashur miq, por shpërfaqet kjo tablo me përmasat konsiderueshme që quhet Selvia dhe është në autorsin artistes Eva Arapi që na është bashkuar në studio. Mirë se erdhe, Eva. Kënaqësi. Ju falenderoj shumë për ftesën. Atëherë, kjo pikturë është realizuar gjatë procesit akademik në Universitetin e Arteve, në mbikëqyrjen e pedagogëve përkatës së lëndës pikturës Cavalletti. Ku juve aktualisht studioni? Po. Do të përshëndesim me të bon gjikopull dhe të gjithë kolegët. Po, i kemi patur në program me vepra. Arsyeja që e kam kompozuar pikërisht pemën e Selvis nuk ishte rastësore. Kjo pemë ka qenë dhe vazhdon të jetë për një kohë relativisht të gjatë pranë shpisime, dhe këtu kam kompozuar impaktin fillestar që kam patur nga kjo pemë gjatë periudhës së fëmijërisë, duke e veçuar atë si një botë më vete dhe duke i shtuar kështu dhe elemente imagjinare. Mirë, interesante. Pra kjo është një pemë që ti shikon çdo herë, e ke shumë pranë shtëpisë tënde dhe ke vendosur që ta sjellësh kështu. Po Selvia në Tiranë ka shumë histori. Selvia, ka Selvi gjithandej. Jo, po është një nga rrugët e Tiranës që Selvia ka qenë si pikë referimi. Që quhet Selvia në jargon. Po. Vazhdon edhe bashkëton me gjeneratat e reja. Po. Interesadi si të vjen ty kjo vepër? Po, është tipike në fenomenet e surrealizmit. Do më thënë, më jep shume me Magritin si frym. Edhe Magriti ka ato metaforat e ti. Tek një imazh i thjesht, në pamjet parë, mbi vendosen imazhet të tjera, të cilët të fusin në ëndër, të fusin në imaginata, të fusin në një loj perspektive të re shpirtrore. Dhe në këtë rast, me shumë inteligencë, Eva, në përmjet një peme, që duket pamjet parë shumë e thjesht, është këtu gati personazh, sepse jo vetëm ai elementi syrit që del, do më thënë... Po është personazhi poshtë. Po këtë personazhin poshtë, pra duket gati si një loj ëndre, prale mirë që vjen në përmjet artistes, duke në asiel këtë pemë në një loj modeli bashkëpisedus. Dhe më vjen mirë sepse është një pikturë në pamjet pare thjesht. Përpishemi të bajmë, gjëra që ndodhin. Po, në pamjet pare të thjesht, por që si duket edhe pema vetë donte të fliste tani. Dhe të na krijonte. Tani kjo është live, më pëlqejnë këto elemente, ndodh, po më vjen mirë që të paktën piktura rezistoj aty stoike, si vetë Selvia. Arkandi ka nevojë edhe për një performancë. Duhet di dhe një artiste ose artist i performancës për t'i dhënë akoma dhe më shumë si. Herën tjetër me siguri. Eva, qëfar elementës trajton në pikturën tënde? Unë kam parë disa prej tyre, janë gjithmonë në frymën surrealiste, si kurse dhe profja tha, po qëfar të nga të smonë ty? Përgjithsisht në pikturat e mija, unë merë me problematikat e vetës, pra ndjesit e mbrëmshme që unë kam, i besoj instiktit në pikturë. Dhe paka shumë këtë trajtojnë. Por shumë kemi parë edhe një kotuk me disa kukula, po... Ngjarje të ndryshme, pra nga i merti, me nga sendet personale? Spunë tonë fillestare marrë nga fëmijëria, në fakt. Unë kam dhe një koleksion kukullash dhe po e ndjek procesin e një ciklit të disa pikturave me kukulla dhe gjithmonë i lidh me problemet e mija dhe ndjesit e mbrëmshme.
e përmende fëmijërinë që kur të ka thirrur piktura? Që në moshë shumë të vogël. Më pas ndoqa liceun artistik, aktualisht jam në Universitetin e Arteve, drejt mbylljes. Mendon që kjo është patë o sytë, pra rruga jote, deri në fund, do jesh një piktore e lirë, apo jo? Po. Ne së pari, Evën e kemi konstatuar së bashku tek qendra e gimi, tek ai aktiviteti si një studio e hapur prej 28 orës, një aktivitet shumë interesant. Ku të rritë artistë kishin dimensionet e mëdha, domethënë si një lloj pike referimi, dhe në këtë rast padyshim që për Evën është një lloj sfide sepse është një format i konsiderueshëm, 170 cm me 100, pra gjithmonë këto janë formate ku do një përqendrim akoma më të madh në kuptimin piktorik. Dhe ajo çfarë duket me interes është që çdo cep i Telajos është i përpunuar me shumë kujdes, qoftë në aspektin estetik, po qoftë edhe për dhënë këtë gjendje, domethënë gati ëndërtare. Ke edhe një lukë shumë interesante, Eva. Çfarë preferon të eksperimentosh me shpërfaqen tënde, se ju artistët jeni tipa shumë individualist, nuk bëni kompromis me lukën. Si përzgjedh veshjet e tua? Varet, do me thënë, nuk është se kam diçka në mëndje, apo është çështje humori, gjëndje gjithmonë duke përshtatur edhe duke reflektuar dhe në veshje, apo detajet të vogla. Cila është artistja jote preferuar, guruja jote? Është një artiste kontemporane, Jenny Seville dhe Marlene Dumas. Janë dy artiste që i preferoj dhe vlerësoj. On the point, i kërën aty ku duhet, i kërën në kokë. Qëfar të pëlqen të këto, pra që i ndjek, që i ke frimzim? Specifikisht të këtë Jenny Seville më pëlqen sepse trajton shumë figurën e gruas, gjë e cila edhe unë e kam në prezente në punët e mia, dhe kam marrë disi... Jeti një feministe? Po, më pëlqen figura e femrës. Interesante. Jo, doja toja, ashtu si që duket luku i Evës këshu pak rebele, uroj që dhe arti saj të shkoj të kënjë loj antikonformizmi. Por, më vjen mirë që të pak të ne gjënë lëndën të kartisë që sot udheqin, si të thuash. Pararohet e arti Jenny Seville është një artiste që është marrë shumë me trupin në tërsi edhe me femrën gjithashtu, duke dhënë shumë problematika, dhe më thënë duke ishquar problematika të kohës në kuptimin e egzistencial, dhe Marlene Dumas që është një nga artistet e jashtëzakonshme, sepse ashtu si dhe Eva ka një pikturë të thjesht dhe fletë shumë, por Marlene Dumas me një pikturë jashtëzakonisht të thjesht të dialogon me një herë estetikisht. Gjithashtu ka studuar dhe për psikologi dhe është një element që mua më intereson. Të pëlqen psikologia? Më pëlqen psikologia. Ti mendoj që psikologia ndikon edhe në tablot që ti realizon? Sigurisht që po. Qëfar do të thuash në përmjet një tabloje? Po, duke shumë se pikturat i mija gjithmonë referohen të kë fëmjëria. Fëmjëria është pasoj dhe shkak, si të thuash, në vijim të njëriut. Psikolog dhe psikanalist marrin gjithmonë në analizë fëmjërin, sëse ne ka kaluar në gjarje që në base nuk i dinim, është alfabeti jetës, por që ne kanë formësuar. Ti ke pasur një fëmjërit lumëtur? Le të themi që po. Njerëzit me fëmjërit lumëtur janë gjithmonë të mbarë një jetë. Për mua, në fakt, ka rëndësi që fëmjëria të zhvillohet si një vërtet e madhe pasaj në krimtari apo në artë. Dhe kjo është gjëja më rëndësishme që i sugjeroj pra dhe Evës, ashtu si dhe artistëve të rinë në tërsi, që të marrin kujtimet dhe përvojat e tyre, sa do që janë... Të fillojnë nga vetja. Fillojnë nga vetja, nga unikalitetet e tyre që lidhen me eksperiencat të caktuara. Mirë, Eva, unë të falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Për të debut të parë në Artkan, aso dhe një energji të çuditshme, po interesante në studio. Pam, Pema foli. Pema foli vetë, kështu që uroj dhe publiku të flasë duke pëlqyer, duke bërë të vetën të vepër. Ati të falenderoj shumë dhe ty. Kënaqësi shumë, ja. Ndërkohë të dashur miq, ju rikujtoj edhe një herë që mund të na gjeni në topchannel.artkan në Instagram, Artkan në topchannel në Facebook, të numërin një telefonin që është gjithmoni publikuar dhe pa tjetër së fundmi në LinkedIn. Do të shkojmë tek etydi, qëfar kemi përzjedhur për ju sot? E thashë në fillim programit, një ndërgjarjet më të rëndësishme të ekspozitave se i përket kësa jave që po lem pas, bëhet fjalë për Paolo Rossin, ekspozita e koleksionit të jashtëzakonshëm të ish futbolistit italian, që besoj, shumë kush prej jush, pa tjetër që i thot shumë ky emër, sidomos tifozërisë të çmendur shqiptare, sigurisht ylli i këtij futbollisti dritin vitet 80, 70-80, po besoj shumica e kanë një kujtim. Po botërore ka qenë e jashtëzakonshme asaj periudhe.
Ta shikojmë insertin së bashku këtë dytë për të kuptuar se ç'është ky koleksion kaq i jashtëzakonshëm që ka ardhur në Tiranë, keni në Muzeun Historik Kombëtar, mund ta vizitoni të gjithë. Jemi rikthyer, jemi në studio, është një këshilla jona e programit që të shkoni ta vizitoni këtë koleksion të jashtëzakonshëm. I pranishëm kryeministri Rama ka thënë kush ka parë futboll në atë kohë, nuk mund të lërë pa parë këtë ekspozitë rrallë dhe besoj emri i Paolo Rossit edhe legjendave të futbollit ndërkombëtar është i lakuar dhe do të qëndrojë deri më 14 shkurtë të çelur kjo ekspozitë që un kam kënaqësinë për ta bashkëndarë në një bisedë të detajeve të saj me zotin Tritan Kokona, drejtor i eventeve dhe muzeumit në FSHF. Mirë se erdhe në program. Mirë dita, kënaqësi. Mirë dita, e të kam për herë të parë në program. Ti tregojmë publikut çfarë përmban ky koleksion i jashtëzakonshëm dhe nga na vjen, kush është ai personi që i ka mbledhur me kaq fanatizëm të gjithë këto element të Paolo Rossit. Ekspozita është një iniciativë e Federatës Shqiptare të Futbollit, ka mbështetur fondacionin dhe i qeverisë shqiptare, pa tjetër, ka mbështetur fondacionin Paolo Rossi, sepse kemi parë tek Paolo Rossi të gjithë, jo vetëm në Itali, por dhe në Shqipëri, jo njësët vërtet këshu dhe unë jam pikërisht një personazh i ati brezi, të rritur dhe të ushqyer me futbollin e Paolo Rossit, me gjenion e ti, është një objekt dhe një burim frymëzimi, edhe sot ai që nuk është më ndodhet atje lart, por ai frymëzon brezat me mënyrën e tij të luajturit, me gjeniun e tij që flinte brenda një njeriu të thjeshtë, mënyrën si interpretonte se si shënonte, ishte tamam edhe ai një djalë i artë. Pra në qofë se themi për të madhin Maradona, një djali artë, edhe ky Pablito i vogël. Po sot kë kemi djalin artë, Messi na për Ronaldo. Ata nuk mund quen më djemë, po futbolit pra dhënë. Halen dhe e me radhë, ka plot akon Mbappé. Mbappé po gjithmonë futbolit pra dhënë, gjithmonë i le ko kampionëve të ri për të ardhë. Për të këthyër të Krosi, është një histori sa e lavdishma që dhe disi e trishtuar e ti, Paolo Rossi është grumbulluar me nacionalin italianin në botërorin e 78-s, kur Italia u rendit në vendin e 4-t, e humbi finalen për disa gabimet vetat. Paolo Rossi ishte 22 vjeç dhe së bashku me Cabrinin janë grumbulluar nga trajnerin për Arzot, thjesht për faktin se tifozeria kërkonte që ata të ishin. Por i paraqitet shkëlqyer se në 3 gola, luan të në kampionatin italian me Lane Rossi Vicenzën, po për një çështje, si që ndodhë të rëndom një Itali, çështje e basteve, a ju shkëput nga futboli dhe për 2 vjetë ka qenë në burgë. Por njësoj si Anteu, që po të prekte futbol, Anteu tokën mërë të fuqia, i po të prekte futboli. Shkëlqente, a? Shkëlqio dhe mori Italinë në 82-shin të rëne Berzoti besoj dhe e grumulloj përsëri me ekipin kombëtar. Një Italia që diqme të rëndeshët e para, barazoj në deshën e 4 të fitoj me kampionën e botës më Argentinën, dhe pastaj nuk ishte nevoj më operazio, sepse i gjeniu Paolo Rossi
mundi Brazilin i vetëm do të themi, sepse shënoi tre gola. Dhe ky ishte momenti i rëndësishëm i Italisë dhe i karrierës së tij. I karrierës së tij, Italia kishte që nga viti 1938 që nuk e prekte titullin botëror. Shënoi dy gola me Polonin, shënoi golin e parë në finalin me Gjermaninë, duke i bërë italianët përsëri krenar me titullin e tretë. Jam kujtoj fjalët e famshme të Nando Martellini që thotë komentatorit që ne jemi tre herë kampion bote, thotë ashtu si dhe Brazili. Pra, në atë kohë ky ishte gjëja më e madhe e futbollit italian dhe vazhdon të mbetet edhe sot. Mesazhet që jep Rossi, mesazhet që jep Exposita janë mesazhe për gjithë brezin e ri, mesazhe edukimi, por edhe mesazhe e idhësh. Po çfarë elementësh kishte aty në ekspozitë? Pra çfarë janë ato objektet më të rralla, më të veçanta? Fondacioni Paolo Rossi, Marco më saktë dhe gruaja e Paolo Rossit, kuptohet, Italia ka një kulturë tjetër të koleksionimit, të ruetjes së gjërave. Ekspozita ka të gjithë arritjet e tij, me foto, me video, sidomos me objekte, dhe gërshetuar shumë bukur edhe me ato që kampion të mëdhenj i kanë dhuruar Paolo Rossit nga periudha e futbollit deri tek dita e trisht kur ai u nda nga ne. Kujtoj një bluzë të Gianluca Vialit, që ishte një moment shumë i trishtuar i Ekspozitës, ku ai shkronte ti ke qenë gjithë jetën një dhullim dhe unë do ta ruaj kujtimin tënd për gjithë jetën, shpresoj të takohemi atje lart. Janë takuar sepse Viali para 6 muajsh u largua. Drojet. Mund ta fusim regjia edhe një herë mbulim atë etydin për të parë edhe një herë më nga afër dhe t'i komentojmë mbase një për një ato objekte që mund të shohim. Se shumë interesante, ne këshillojmë dhe publikun që të shkojë ta vizitojë. Është zakonisht interesante sepse mund të prekësh me dorë gjëra që thjesht i ke ndërruar dhe i ke parë vetëm në televizor. Uniforma të kampionëve të mëdhej, aty ka shumë element, ka është Champions League, cilat janë gjëra për njerëzit me ngjallin shumë kuriozitet. Po. Për këtë pikërisht ja, ky është momenti edhe Federata Shqiptare e Futbollit ka pavionin e saj. Po. Një histori e shkurtër e futbollit shqiptar, Paolo Rossi në Tiranë, që është një etyd tjetër i kësaj i këtij pavioni. Po. Dhe ajo që është më e veçanta është etydi i tretë që është Giacomino Pozzelli, portieri i parë i Shqipërisë ka qenë një italian. Oh, interesant. Dhe Giacomino Pozzelli ka luetur 7 ndeshje për kombëtarin shqiptare, edhe aty është dhe historia e tij e trisht. Të janë uniformat pa fund, ndërko pati Marco, pikërisht ai që është në ekran, është autori i saj. Kanë zirë edhe të gjithë topat e artë. Topi, po, topi artë. Të gjithë topat e artë. Pra, në foto janë bluzat e topave të artë ndër vite. Po, këto fotografi dhe këto shumë interesantë. Ndërko është me Trapattonin, me mësusin e vetë, me njeriun që i inspiroj dhe e qoj drejt suksese. Shumë interesantë. Të gjitha objektet të cilat në gjallin interes, në gjallin gjithashtu ka patur një mbështetjet madhe dhe nga Federata Italiane e Futbolit. Shumë mirë. Presidenti Gravina është një mik i madh i Shqipërisë. Era e katërt që ai vjen në Shqipëri, ka ardhur në kohë pandemie, ka ardhur në kohë të vështira për futbollin shqiptar. Dhe prapë me dashamirë si personazhet që erdhën janë ikona në botën e futbollit, Arrigo Sacchi, që erdhi dhe për promocionin e kësaj ekspozite në muajin e ndor. Antonio Cabrini, shoki. Kjo është ekspozit shëtitëse, apo jo? Shëtitëse në shumë qytetet i Italisë dhe në disa vëndet botës ka patër shumë sukses, sepse në fund fare është flet për një personaj shumë të njërë, i cili ka kontribuar jo thjesht në futbol, po tani, ne shqiptarët, pse jemi kaq shumë të lidhur me futbollin italian, me Paolo Rossin, me këta personazhe? E thjesht, afërsia është gjëja e parë. E dyta është trashëgimia e periudhës komunizmit. Në periudhën e komunizmit, dritarja vetme që ne kishim, që në një farë mënyre ishte e hapur dhe nuk na e mbyllnin dot, pavarësisht se përdoreshin lloj-lloj mënyrash, ishte raj. Ne jemi rritur me kansonisim, ne jemi rritur me
Edhe brezim mund t'jeti fundit që digitalisht nga ekrani, përpus, se tani nuk besoj që kam. E vërtet, përpos kësaj, edhe brezi juaj ka ndikimin e prindërve, ka ndikimin e njerëzve të afër, cilët janë rritur me këtë frymë. Do më thënë, gjithë shka tek ne, ma dje edhe televizionin, unë kam pas mundësin dhe fatin që të punoj para viteve 90 në televizionin shqiptarë, çdo gjë që ishte një kopje e raj, do më thënë, gjëja që kinematografia, po kështu. Kinematografia italiane, deri diku dhe franceze. Muzika. Do më thënë, këto ishin ato... Ikonat, elementet tonë, këto ishin gjërat që na inspironin për të... Pikërisht, prandaj është në Shqipëri shumë i famshëm, prandaj është shumë i madh, si çdo gjë italiane, si çdo gjë. Kuptohet me hapjen që pati Shqipëria do ta humbte edhe ekskluzivitetin, po tash janë italianët që po vinë më shumë këtu kënë. E vërtet, janë të parët në numrin e turistëve. Italisht flitet në bulevard Tiranës shumë lehtësisht. Dhe besoj që dhe ata do të jenë vizitor të ekspozitës. Ekspozita ka shumë vlera. Kjo ekspozitë sa kohë ka që shëtit në përvëndet të ndryshme? Si pasë, Markos ka disa vjetë që ata meren dhe... Në Tiranë vjen për herë të parë? Në Tiranë vjen për herë të parë, është... Ne e kuptuam për një herë, do më thënë, kur është diskutuar... Që duaj bërë kjo? Ne e kemi mërë të kësu me një kënaqësi jashtëzakonisht madhe, dhe po tash i kosht gjithë, përfshi dhe kryeministrin që ju e përmendët, ka qenë shumë, kemi qenë shumë aktiv në pjesën e mbështetjes, për shkak se ai përfaqëson diçka dhe është diçka që realisht vlen. Juve, në fakt, vini edhe nga një status si drejtori muzeumit të FSHF-s. Çfarë përmban ky muzeum? Unë jam shumë interesuar në fakt që edhe publiku ta di cilat janë ato artefaktet veçanta, ato ngjarje që ju i keni të shënuar. Historia, ne kemi një histori modeste të futbollit. Por si do qofë kemi një histori futboli, daton në fillim në shekullit kaluar, futboli si shumë gjëra të rëndësishme kanë lindur në Shkodër, është një histori shumë e bukur që një prift i ardhur nga Malta ka për top original futboli dhe reguloren e lojës në 1905. Futboli u shpërnda si epidemi dhe u kryu në skuadrat e para është Vllaznia 1919. Me radhë, çdo qytet kryesor kishte skuadër futboli, derisa në 30-tin u kriju Federata Shqiptare e Futbollit, filluan organizimi kampionateve kombëtare, kjo u ndërpre mbas pushtimit fashist, po futbolli është luajtur dhe në atë kohë janë organizuar aktivitete, kampionate madje, është luajtur edhe në kohën e pushtimit gjerman. Madje unë kam disa foto. Po kujtohet ai filmi i famshëm me fëmijët Tom ka dhe shokët e tij që luanin përballë. Po në fakt interesante se është i vetmi i sport që bën bashkë kaq shumë emocione, kaq shumë zemra njerëzish, kaq shumë eufori, kaq shumë tifozlik, si ka mundësi? Është shumë i fuqishëm. Industria e zakonshme. Më kujtohet një mbledhje e grupit G8 në 2012 në Europianin e Polonisë, ku ndërpren 8 liderat botërorë, ata që vendosin për fatet e planetit, ndërpren mbledhjen për të parë penaltit e gjysmë finale së ndeshjes, gjë që të rroqi vëmendjen e medjave. Si e shikon në futbollin shqiptar në këtë pikë ku ndodhemi? Besoj, jemi mendoj, në tani një jemi, histori. Tani jemi në zenit. Kemi vite që punojmë për këtë, për të arritë këtë sukses. Kemi arritur në 2016 të kualifikohemi, por si vjet kemi arritur akoma më me vendosmëri, jemi të parët në grupë. Vetëm se na ka rënë shumë e vështira jo përballja. Tashi, të gjitha janë të vështira në futboll, domethënë çdo skuadër që kualifikohet në Europian. Po fati është element i rëndësishëm. Sigurisht që Italia, Spanja dhe Kroacia janë tre skuadra që zoti donte askush. Por ne nuk kemi frikë askënd, edhe kemi respekt për të gjithë. Do t'i respektojmë deri në fund, do bëjmë lojën tonë. Në fund fare ne kemi arrit objektivin, ne arritëm në Europian. Pastaj, si shtonë italianët, la storia kontinua, do më thonë, historia vazhdonë. Dhe qëfar, po përgatisin e ekspozit tjetër të radhës, sepse është interesante që rpasere këto artefaktet i nëzirën për publikun, ne t'i promovojmë, ne atje vizitorët të vinë. Në Federatë Futbol dhe kemi bërë edhe për vizitorët tjërë, po kemi bërë edhe hyrje për grupe të caktuara, sidomos universitetet e sportit, kemi një lloj bashkëpunimi me ta.
ekipet kombëtare, sidomos ekipet e moshave, sepse duke ardhur në muzeum, njihen me historinë e futbolit dhe krijojnë edhe ata imazhin për idhujt e tyre. Pra, janë Ronaldo dhe Messi, po ka pas dhe Shqipëria dhe vazhdon të ketë lojtarët e tyre, idhujt e tyre, që këta me siguri do të kërkojnë të ngjajnë. Që që ka dhe një rol edukus përveç rolit njohës. Ka dhe shumë art dhe shumë piktura të cilat janë frymëzuar nga personazhet më të rëndësishëm të futbollit. Për shembull Leo Messi është super i pikturuar, apo jo, edhe artistët tanë, edhe artistët ndërkombëtar, si e shpjegon këtë, ose kolazhe të ndryshme që bën dhe janë me njëherë të shitura? Sepse... edhe me vlera maramëndëse. Janë shumë thithin shumë publicitet. Edhe librat. Rreth vetes, janë shumë të kërkuar nga njerëzit. Një piktur e thjesht, do më thonë një piktur, mund tjetë pak e vështirë për të kuptuar nga publiku gjërë, po një piktur ku ka Cristiano Ronaldo në apo Messi, nuk ka nevoj që tjetë... Mjaft tjetë Ronaldo. Janë ata njerëzit janë më pragmatisë, më të knaqër, më të lumëtur që e shikojnë edhe një version artistik, jo vetëm në atë, me gjithë ata e kanë quar futbolin në një version artistik vërtet. E qartë. Mirë, unë të falenderoj shumë për prezencën Zoti Kokona dhe eftojmë edhe njëherë publikun që përveç se pa tjetër të vizitoj këtë ekspozit të rral të një koleksionit i azakon shumë të Paolo Rosit, një kosisht t'ju frekuentoj dhe juve në muzeumin tuaj pranë të shëpës. Janë të mirë pritur dhe ju jenit mirë pritur. Do vim dhe ne, do vim pa tjetër, kështu që t'uroj fundjavë të këndshme dhe faleminderit që erdhën program. Të dashur miq, i kujtojmë dhe njëherë veprat që ne kemi përzgjedhur për këtë episod 135. E kemi filluar me Ibrahim Kodrën dhe veprën e ti, suonatore, muzikanti, një muzikant me qifteli, një vepër lakmuar, Nikolet Vasia, vitin mbrapsh 1997, dhe së fundmi me pemën e Selvisi e kemi ende në studio nga artistja e re Eva Arapi. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, pa tjetër ju le takim në radhës si gjithmonë të shtunën e ardhshme, këtu, në ekranin e Top Channel, kalofshi një fundjavë të këndshme. Mirë bafshi.